Pas largimit të drejtuesit të mëparshëm të Qendrës Kulturore të Kosovës në Malmo, nga ana e Ministrisë së Diasporës së Kosovës në Suedi, drejtuesi i komanduar në këtë post, Zoti Muhamet Shatri, thot se i pavarësisht largimit të ish drejtuesit, qendra ka vijuar të jetë e hapur dhe në funksion të plot gjatë gjithë kohës. Gjatë një interviste për televizionin Alpse, Muhamet Shatri i jep detajet e këtij procesi dhe për mënyrën se si është zgjidhur situata e krijuar prej disa muajsh në këtë institucion. Po ashtu, ai thot se do të ndiqet rruga ligjore për emërimin përfundimtar të drejtuesit të Qendrës së Kulturës së Kosovës në Malmo të Suedisë. Përshëndetje zoti Shatri. Mirë se erdhët në detyrën e re. Ju uroj suksese për detyrën. Për punën e televizionit që e keni fillu këtu në Suedi, që do të jetë shumë i rëndësishëm për këtë komunitet dhe për veprimtarit e tij. Sot Qendra e Kulturës së Kosovës në Suedi i rikthehet aktivitetit normal të saj. Pse ndodhi kjo ndërprerje disa mujore? Po, Qendra Kulturore e Kosovës në Suedi është formu para 4 vitesh. Kjo ka funksionu 2 vite në Halmstad, ma tjene një teritor ma largë prej këtu, logaritet që ka punu mirë, pastaj o bartë në Malmë, arsyet e bartjes, sigurisht që i din atat e Ministrisë e Diasporës, por tani këtu ka fillu pak njësa ngecje, ndërko që kemi ndëgju që drejtu si saj është hjek prej detyre dhe kur nuk ka qena i këtu atëherë dhe qendra o mbyllë fizikisht kështu, por në fakt qendra nuk o mbyllë në kuptimin e mbyllës si institucion, kjo ka vazhdu që të jetë në evidencën e ministrisë dhe bashkëdhëtarë këtu e din që ekziston qendra edhe që duhet të aktivizohet prapë. Cila është detyra për të cilën jeni ngarkuar të kryeni në këtë qendër tashmë të rihapur? Tashti, kjo detyrat e qendrës janë të mirë njohura dhe nga maherë, do më thonë, të njajta detyra, unë jam në cilësin e ofrusit të shërbimeve, nuk jam do një drejtor këtu dhe jam përkosisht, nështë ta ma te përdo si veprimtari vjetër e këti komuniteti me që kom pas komunikime me shumicën e bashkëdhëtarëve dhe nështë ta kjo ka qenë një arsye që unë të drejtoj përkatësisht të punoj në këtë qender për një periudhë të shkurt derisa të përgatiten edhe atyja baza ligjore edhe përgatitjet e tjera dhe pastaj të gjindet një person adekuat për drejtor të mirëfill të qendrës. A është e vërtet që kjo qender ishte mbyllur nga përfaqësues të Ministrisë së Diasporës së Kosovës në Suedi? Qendra në fakt nuk o mbyll asnjëherë, në qoftë se Ministria e Diasporës e ka largu drejtuesin, në më thonë nuk i ka dhonë më tutje të drejtë që të qendrojnë në këtë vend, ata nuk e kanë mbyllë, këtë akt nuk kanë pas nevojë ta bëjnë dhe nuk ka qenë aty qendrim dhe më besoj që kjo punë duhet kuptuar drejt, pra qendra ka vazhdu që të jetë, por që për shkak të mungesës së drejtuesit, atëherë ka pas një ngecje, ka pas një pushim veprimtarie, por që nuk ka qenë mbyllë, nëse kështu ka shkaktu edhe të bashkëdhëtarët ka qenë një keq kuptim, dikush ka mendu që kjo është mbyllë dhe bile ka pas edhe përpjekje që të bonë edhe peticionet i drejtohen ministrisë pse e kanë mbyllë qendrën, edhe ata me siguri drejtoresha që është këtu do të shpjegoj këtë punë, ata nuk e kanë mbyllë qendrën dhe ata nuk e kanë konsideru të mbyllën. Cili ka qenë qëllimi i ngritjes së kësaj qendre, që në fillimet e saj? Qëllimi i ngritjes së qendrës kësaj, po edhe të disa qendrave tjera, si që është ajo në Istanbul, të Turqis, pastaj në Zvicër, nështë edhe në një vend tjetër, është që të koordinoj përkatësisht që bashkëdhëtarët tanë, shqiptarë, po edhe të tjerë, në kuadrë të organizimeve të tyre kulturore e të tjera, ta kenë një kulm mbi kokë. Kjo nuk pretendon me drejtu, me qenë drejtu se institucionale e diasporës, por me ofru shërbime, koordinim edhe mundësi që kultura, tradita, letërsia, arti, pastaj mësimi i gjuhës amtare e tjerë, të mund të zhvillohen edhe të kenë një kulm mbi kokë.
Gjatë kohës së fundit kur ishte mbyllur, a është reflektuar mungesë organizimesh të aktiviteteve kulturore të shqiptarëve të Kosovës? Të shqiptarëve? Po, në përgjithësi kjo është me vetë faktin që ka qenë nevojshme të hapet, me vetë faktin që ka funksionu, edhe në farë mënyre ka marrë një rrugë të mbarë të angazhimeve. Atëherë ndalja e kësaj natyrisht që është reflektu, mandej ka shkaktu edhe dilema, përkatësisht edhe njerëzit e pa informum, kanë pas edhe thashët thonat, nërshme cilat, kanë njëherë edhe qëllim këshia, edhe, do më thonë, ka shkaktu një farë qak të disa njerëz nuk e dinë, nuk asë dalimin mes të shoqatave dhe qendrës i përzin këto e tjera, prandej kjo pun këj ka shkaktu një farë të lovitje të vogël, edhe kjo tash besoj që do të jetë e qartë me vetë faktin se qendra është këtu, edhe me vetë faktin se qendra po e vazhdojnë në veprimtarinë e saj, edhe me faktin se qeveria Kosovës, përkatësisht Ministria Diasporës, do të përpiqet që na fatin sa ma të shkurt ta boj edhe zgjedhjen kadrovike të duhur, ta gjej një drejtues të qendrës me gjitha atributet që i ka, jo vetëm këtu, po edhe që të koordinoj mane edhe me qendra tjera që i përmena në Zvicër, në Turqi, në vene tjera, naturisht që edhe të koordinoj aktivitete edhe me të gjitha shoqatat, me gjitha organizimet e bashkëdhëtarëve këtu, po edhe individ të njoftun artist, shkencëtar, letrar, ku ta di, të gjithë ta kenë një trull, një bazë të mirë, edhe shoqata për të gjithë do të jetë një shtepi e të gjithëve. Edhe s'do të ketë kur një përjashtim, çdo shqiptar, çdo bashkëdhëtar hyni, po edhe ata që janë nga territori i Republikës së Shqipërisë, sepse në të ardhmen do të shihet më formula qendra të përbashkëta e tjera, po edhe ata nga Maqedonia, vise të tjera shqiptare do ta kenë këtë si shtëpitë veten. Si do të veprohet tashmë me rihapjen e saj, apo hartoni një agjent të veprimtarive kulturore shqiptare këtu në Suedi? Tash kjo qendra ka më shumë për detyrë më ofru mundësi edhe kushte. Kushte në kuptimin e hapsirës edhe të vendodhjes e shoqatave dhe të tjerave, dhe tashti agjendën e aktiviteteve duhet ta bëjmë bashkë me shoqatat në përmes të qendrës edhe në melen e qeverisë, dhe më thonë kërkesat e shoqatave e organizimeve të tjera për ndonjë aktivitet në kuadër, përkatësisht brana për brana kësaj qendre, ato i përcilën Ministrisë e Diasporës, edhe mandeja tje mërët leja, edhe mërë bëhat një loj renditje, edhe një loj kronologjie, në mjërë që të gjithve të japet mundësi që ta kenë në shfrytëzim qendrën. Është thjesht në më dhe një qendrë për të shfrytëzuar në i farë mënyre, me ndim në saj të po, krimit... Po. Tani një mendim për televizion e parë shqipfolës shqiptarë në Suedi, një opinion tuajnë. Sonë të kështu takova direkt me këtë televizion, është një knajsi e veçantë, sepse për para jenë zhvillu këtu shumë aktivitete në Suedi, në këtë komunitet, por në shumë nicën e rasteve, shumë qka është zhvillu, njerëzit kanë vepru, kanë punu, janë angazhu, por nuk ka pas në një mundësi shumë herë atë opinion, atë pun të ty njerëzve, të këti komuniteti që ta di. Na dikur kemi pas për shembull Zagrebje, për na ka padhon një herë le, ma herët, 2-3 minuta ka gjysa e nos, tani televizionet qëndrora ato nuk kanë hapsinë dhe mundësi për më artu gjithmonë, edhe nërsa përmene këtu, ka pasë disa televizionet lokale që janë të lidhë me qendrë suedeze, por ato nuk kanë mujtë me koordinu edhe asnjë nuk kanë mujtë me dalë në si përfaqe si televizionet e mirë filtar shqiptare. Pra ndej kjo një si areq, kjo është një lajmi mirë, edhe të gjithë njerëzit e presin me ballhapon, si të thonë, por vetëm se duhet bon hapa që ta informohet opinioni, sepse ka disa që janë skeptik, mendojnë ku me ditë farë që so mjetërës që për i bojnë do farë forma të incizimeve private e tjera që nuk janë televizionet e mirë filta. Edhe sa po që të merët kjo se është një televizion e mirë filt, kjo do të ketë një shtrije përkatësisht
do të ketë një opinion, besoj të mirë, natyrisht ajo varet edhe prej cilësisë të punëve që ju e bëni. Edhe s'keni kur një arsye që të mos veproni mirë, sepse ata që e njohin mirë profesionin, e din që duhet opinioni, duhet të krijohet. Njerëzit këtu janë mjaft, dukën si pak si të butë në atë kuptimin, nuk janë shumë radikal në atë kuptim, edhe nuk janë shumë prirur për mu ka sa fytë me njën e tjetërin. Pra ndeja o mirë që edhe këto këtë frymë me kultivu edhe këtë televizion dhe bile mos me zgjatëm me këto, kur kënë do deputet një ditë parlamentit Kosovë, së t'inalt, dhe shtë më ju thonë, po unë pak edhe thashtasht i vjetër, më dhonë mësim nuk o mirë, që o mirë me morë shemull prej komunitetit shqiptarë në Suedi, dhe bile nashta kishë me qenë mirë me morë na imledhe parlamentit Kosovës me prunë këtu, edhe pse pak shpenzohet se bon shpenzimet e komunikacionit. Zoti Qatri, të falenderoj për intervisen edhe ju uroj mbarsinë dhe tyrën të e re. Unë ju uroj ju gjithë të mirë, ju uroj që të keni sukses në këtë nisëm të mbarë, edhe unë shpresoj shumë dhe jam i bindun që nëse punoni me profesionalizëm dhe me qëllimet mira, do t'ja delni. Shumë faleminderit. Faleminderit shofshi. Drejtuesi e Departamentit për Qendrat Kulturore pranë Ministrisë së Diasporës, Shyhrete Kastrati, po ashtu konfirmon se dyert e qendrës edhe gjatë muajve të fundit nuk janë mbyllur. Ajo sqaron në një intervistë për televizionin Alpse se drejtuesi i mëparshëm nuk ishte në detyrë në përputhje me ligjin, pasi e kishte marrë detyrën pa konkurs. Tashmë, thot zonja Kastrati, me rregullimin e bazës ligjore, është hapur konkursi për drejtuesin e qendrës dhe aplikimet kanë qenë të hapura për ata që kanë shfaqur interes, ndërta edhe zoti Muhamet Shatri. Zonja Kastrati fton të gjitha shoqatat që operojnë jo vetëm në Malmë të Suedisë, por edhe nga qytetet të tjera që të bashkëpunojnë dhe të jenë kontribues për vijimësinë e punës me sukses të kësaj qendre. Ajo thekson se qendra kulturore do të jetë në shërbim të shqiptarëve në Suedi. Përshëndetje zonja Qyrete, ju uroj mirë se ardhin në Suedi edhe shpresoj të kënaqeni me qëndrimin tuaj këtu. Fillimisht shfrytëzoj rastin të ju uroj televizionit juaj Alpse punë të mbarë dhe suksese. Vërtet është një arritje e mirë që diaspora jon po ecë përpara edhe ka arritur që të ketë edhe televizion. Ju përgëzoj për punën. Përndryshe, unë jam Shyhrete Kastrati, udhëheqi Departamenti për Qendrat Kulturore në Diaspor, pranë Ministrisë së Diasporës dhe Investimeve Strategjike. Sot jam ardhë këtu në Suedi, në Malmo. Jam në Qendrën Kulturore të Diasporës këtu në Malmo. Kemi ardhë që të përcjellim detyrën të izgjeduri tash i ri të zotri profesori Muhamet Shatri, dhe shfrytëzoj rastin që t'i uroj bashkëdhëtarët për përparësusin e tyre tash këtu në qendrë kulturore. Më në fund t'u hapën sërish dyert e kësaj qendre, shumë të rëndësishme, për shqiptarët këtu në Suedi, po cila që në fakt arsyeja, pse u mbyll ajo para disa muajsh? Në fakt, qendra nuk është mbyll, qendra ka qenë e hapën, mirë po dyert është duk se janë të mbyllura për shkak të mungesës përparësusit të zgjedhurit për me menaxhu me qendrën kulturore. Arsyeja e mbylljes është se është dashtë të regulohet baza ligjore, dhe të drejtori i kaluam e përshëndese dhe përgëzoj për punën edhe angazhimin e tij që është mundu për me ju përmbajt edhe procedurave dhe me përmbush misionin e tij. Mirë po ka qenë i emruar pa konkurs. Dhe të është një pengesë të cilën neve kemi dashë që ta regulojme dhe të punojme dhe veprojme baza ligjore. Dhe të nuk ka arsye tjetër të largimit për përfarsusit ma hershëm. Kjo është arsyeja e vetme, ndërsa qendra si qendër nuk është mbyllë për asnjë moment. Si u zgjidh pengesa e krijuar në drejtimin e qendrës, do të thonë përsa i përket personit të emëruar për të kujdesur për qendrën në këto momente? Zgjidhja është shumë e thjeshtë, do të thotë shpall konkursi ka qenë i hapur dhe kanë aplikuar të interesuarit për me kujdes për mirëqenjen edhe mbarbajtjen edhe punën e kësaj qendre, edhe me konkurs është zgjedhë profesori Muhamet Shatri. Si do të vjojnë aktivitetet më tej në këtë qendër? Qendra do të jetë e hapur. Qendra do tjetë për komunitetin ton, për bashkëdhëtarët.
shfrytëzoj rastin që t'i ftoj të gjithë shoqatat, individet, grupet e ndryshme të organizimit të bashkëdhetarëve që veprojnë në Suedi, i ftoj që ta vizitojnë qendrën, njifën me fushëveprimtarit që mund t'i organizojnë qendrën dhe të punojnë bashkë me profesorin, sepse kjo qendrë është e të gjithëve, është për gjithë shqiptartë, për gjithë komunitetin tonë, pa dalim partive politike, pa dalim formave të organizimit bashkëdhetarëve, është një qendër ku Kosova ka mendu që të ofroj një shtëpi të Kosovës më afër bashkëdhetarëve. Kështu që mënyrat e organizimit edhe të aktivitetet përcaktohen edhe me mënyrat ose aktivitetet që planifikojnë shoqatat e ndryshme bashkarisht me profesorin të realizojnë këtu. Në anën tjetër kemi edhe neve ato planifikimet tona që mendojmë të realizojnë bashkë me shoqatat edhe me bashkëdhetarët në përgjithësi. Mohamed Shatri, është një emërim i përhershëm në këtë detyrë apo do të vendoset përmes procedurave të tjera emërimi final për drejtuesin e qendrës? Momentalisht, profesori Mohamed Shatri është zgjedh një zyrtar ndërlidhës për pikrisht për mos me qenë dyrë të mbyllun atë qendrës kulturore, ndërsa zgjedhja e drejtorit do të regulohet me një kohë tjetër, momentin kur dhe ta kemi të regulume dhe të miratum ligjin për diasporën i cili është në procedurat procedimit për kuvend dhe miratim. Sa rezultative ka qenë puna e qendrës nga drejtuesi më parshëm? Aja ka dalë në misionin e saj kjo qendrë kulturore për shqiptarët? Në fakt, jo vetëm për drejtuesin e kësaj qendre, po asnjëherë nuk mund të jemi të kënaqur me punët dhe angazhimet që rezultatet që i arrim. Gjithmonë do të thotë jo vetëm këtë qendër, po çdo organizim ose institucion mbetet për të dëshiruar. Po në anën tjetër mendoj se drejtori para prak është angazhu, është mundu që të afroj komunitetin edhe të punoj bashkë me shoqatat, me bashkat vetartë, po sa ja ka dalë tash, ndoshta nuk jam unë ai personi që e vlerësoj, më tepër është vlerësimi që i takon bashkat vetarve. Si ishin rolin dhe misionin e Alpse, e zërin e shqiptarve këtu në Suedi dhe diaspor? Vërtet ju përgëzoj, sepse nuk është lehtë një televizion të hapet edhe në shtetet e origjinës, e mos flasim në shtetet prince, po mendoj që ky televizion ka rol të madh dhe duhet kryj rol të madh ta informoj komunitetin ton për çdo aktivitet, çdo mundësi që ata të afrohen sa më shumë edhe të ndikojnë në rrujtjen e gjuhës, kulturës, trashëgimisë tonë kulturore, dhe mendoj që vërtet është një hap shumë i madh dhe i rëndësishëm për bashkëdhetarët tanë, për komunitetin tonë këtu, hapja e këtij televizioni. Ju përgëzoj dhe ju uroj sukses. Ju faleminderit për intervistën, edhe unë ju uroj sukses në punën tuaj. Faleminderit shumë. Unë pasi që këto ditë edhe në Kosovë kemi pas një ngjarje shumë të rëndësishme, shfrytëzoj rastin që gjithë bashkëdhetarëve t'ju uroj formimin e ushtrisë Kosovës, se e di që si të mirat edhe jo të mirat na gëzojnë dhe i vnojnë bashkë gjithëve, kështu që i uroj gjithë bashkëdhetarët për formimin e ushtrisë Kosovës, njëherit i uroj edhe për festat e fundvitit, suksese, matëmëdhaja vitin 2019. Faleminderit dhe juve.